Ishte viti 94. Kur unë sapo kisha mbaru shkollimin e mesëm, dhe po merja rrugëtimin për studimet. Normalisht në Maqedoni nuk ishte universitete në gjuhën Shqipe. Kosova ishte e mbyllur nga pushtimi sërb në atë kohë gjitha universitetet dhe shkollimet e mesme. Në ndërkohë, gjatë një ndenje cilën e zhvillonim në familje me prindrit e mi, në ndërkohë në nga vini ju, unë vin nga fshati Orizare, me prejardhje jam nga fshati Orizare, normalisht jetoj dhe veproj në Shkup. Prindrit e mi janë zoti Vajt Saiti dhe zonja Drita Saiti. Sa për informacione për shikuesit. Të cilët sot janë të ndjerë. Gjatë vitit 94, më kujtohet ato si më ktheve në histori pak goxha mbrapa, gjatë vitit 94, 95 vitit akademik faktikisht, në shtetin ton ose në shoqërinë ton shqiptare, filloi një lëvizje për themelimin e një universiteti të ri, Universiteti Tetovës konkretisht, në krye me profesor dr. Fadel Sulejmanin. Në ndërkohë, duke ndejtur shtëpi gjatë me një televizion privat në Kumanov, televizionin Hana, cili ishte një emision për promovimin e idesë themelimit të universitetit, i u thequr nga profesor Fadil Sulejmani, nëse zgabojnë atë kohë ishte gazetari profesor Agim Rushiti, dhe gjatë bisedës cilën e banën brenda ose ndishnim me emisionin dhe bisedën cilën e zhvilluam atje ne, nana mu drejtua mua si djali më i madh i familjes dhe babit normalisht, dhe tha që këtë iniciativën dua ta mbështes. Unë nuk kam ndonjë pasuri çfarë t'i fal universitetit ose çfarë kontributi tjetër çfarë mund t'ia për këtë universitet, por unë florit cilët i kam në qafë, florit e arit, bizilikun e qaforën edhe bizilicët, unë do t'i falë universitetit, për të vetëm në arsije, për të quar një mesaj të qytetarët, Maqedonisë se duhet më bështetet me gjdo kusht kjo universitet, për të arritë qëllimet konkrete, sepse është armëria e shqiptarëve të Maqedonisë, dhe se pasuria nuk duhet në krasim edukimin dhe shkollimin e gjeneratave të reja. Dhe normalisht, sot Universiteti i Tetovës është ai ku është, dhe ne i urojmë 30 vjetorin. Nëse nuk gabojnë atë periudhë kohore, gjithë shoqëria shqiptare ishte në dispozicion për të dhënë kontributet e veta ndaj universitetit, ndaj shkollimit, dhe pas vdekjes së të ndjerës nënës time, faktikisht udhëtia tashme Universitetit i Tetovës, tani nëse zgaboj është kryetari senatit, e shpallën Marigona e utës nanën. Dhe kjo është historia më pika të shkurtra, se po të filloj të sërzgjasim ose të zgjasim, normalisht do duhet pak më shumë të flasim për këtë situatë. Kina të rëshie krenarë, sot me... Normalisht unë ndjejmë krenarë, unë kam qenë edhe pjesë e Universitetit të Tetovës një periudhë, afërsisht 20 vjeçare. Po s'ke pas fatin të studiash? Jo, për studuar, jo, kam qenë në studime në Tiran, për arsye tash rrethanove që i përmenda dhe maherat që kanë qenë brenda presioneve të ndryshme ndëretnike e kështu me radhë, unë kam qenë student i Tiranës, mbarova studimet dhe u ktheva pasaj fillova të punoja në Universitetin e Tetovës, ndërkohë pas një periudhe ose kontributin tim në Universitetin e Tetovës, shoqëria kishte nevojë për të ardhur edhe në universitetin që sot e kemi, në Universitetin Nën Tereza, në qendrën e në kryeqytetin e shqiptarëve të Maqedonisë.